Në Amerikë, ku ti the ke bërë shumë audicione, shpeshherë dhe pa e ditur, të ka funksionuar gjithmonë mirë, ke marrë gjithmonë atë që ke dashur, ka pasur zhgënjime? Patjetër, patjetër, shpeshherë. Më tregoj një. Ka pasur raste që kam konkuruar, kam shkuar deri në 20 dhe kanë thënë tre vajza duhen, ju 17 të tjera jeni shumë të mira, por për çfarë roli ne kërkojmë për një vajzë me këtë gjatësi, me këtë tipare, me këtë flok, ju nuk jeni e duhura, vetëm për këtë rast. Dhe më pëlqen shumë se mënyra se si dhe refuzimin, ata e kanë një mënyrë për të thënë që ju jeni të jashtëzakonshëm, thjesht nuk jeni jashtëzakonshëm që ne duam në këtë moment. Kështu që ka pasur të tilla, në fillim duket pak e çuditshme se mua nuk më është dashur bëj audicion asnjëherë në Shqipëri, përveç se shkollës baletit, balerinë në Shqipëri ja numërohen me gishtat e dorës dhe dihen pak a shumë se kush do të marrë pjesë. Ka qenë pak shok, sidomos ajo e pritura në përradhë, rrotullohen rreth pallatit, hyrja, sepse ka shumë balerina, sa të duket vetja tepër e zakonshme. Dhe ajo është pak e vështirë të punosh me veten dhe ti kujtosh vetes që patjetër që je si gjithë të tjerat, absolutisht, po ke atë veçantinë tënde që të bën Adela dhe që mund ta marrësh të vend e punës.